Islami në përmjet haditheve 3 Shpirt madhësia të synosh pëlqimin e Allahut në gjdo rast. Pas kërkesës e muavijut për këshil, a ishja i shkëroj muavijut një letër si më poshtë. Pacja dhe më shire e Allahut që ofën bitu, e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut të këtë thënë, Kushdo që kërkon pëlqimin e Allahut në një qështje, edhe si kur njerëzit të kundrështojnë atë, Allahu e ruan atë nga shqetsimet që mund t'i vinë nga njerëzit. Edhe kushdo që do të dëshiroj pëlqimin e njerëzve në një qështje, ku nuk është i knachur Allahu, Allahu do t'a lërë atë në mëshirën e njerëzve. Si pas trasmetimit që për cilë e bu umame e lë bahili, i dërguari i Allahut ka thënë: Allahu pranon vetëm veprat që bëhen me sinqeritet dhe duke synuar pëlqimin e Tij. Si pas trasmetimit të e buhur e ires, i dërguar i Allahut pa që e qofë bitë, ka thanë. Allahu i madrishë më urdhëron. A gjerimi është për mua dhe unë e japë shpërblimin për, për të. Sepse a vetëm për mua i braktis dëshirat e egos, ngrënjen dhe pirjen. Si pas trasmetimit të ebu umames, i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë ka thënë, kush do për Allahun, uren për Allahun, i jep për Allahun, pengon të këqijet për Allahun, e ka plëtsuar besimin. Si pas të O Musa Lemës, i dërguar i Allahut paqja qof mbi të ka Kur ndonjërit prej jush i bie në kokë ndonjë sprov, le të thotë: Te Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. Zoti im Prej teje pres shpërblimin e sprovës që më karën në kokë, prandaj më dhurosh shpërblim nga mirësia jote dhe më ndryshoa të me diçka më të mirë. A mund të këtë gjë më të bukur se sa të fitosh dashurin e Allahut? Qështë ajo ndjenjë dhe silje sublime që e bën njeri unë të fitohit dashurin e Allahut dhe si arihet ajo? Në gjuhën e pe kamberit pa që e qoftë në bitë, ndjenjë dhe silje e lartë që e siguron këtë nuk është gjithjetër veç shpirë madhësis. Kështu i dërguar i Allahut të regon se. Një njeri një dit u nisë në rrugë për të vizituar vëllane të i që jeton të në një fshat tjetër. Duke shkuar, Allahu i madrishëm i nëzori për para një me i cili e pyeti. ku shkon? Njeri u ju, ju përgjithë se po për shkon të të viziton të filan. Meleku e pyeti, i shkon për vizitë pse e ke të afërm? A i ju përgjithë, jo, dhe atere meleku e pyeti sërishtë, Mos ndosht të shkon për arsye se i ke borgjë në një mirësi? Njëri u sërish tha, jo. Atere me leku e pyeti, pse po i shkon për vizitët herë? Njëri u ju përgjigjë. Shkoj sepse dua të përhirë Allahut, krenar e të plotfuqishëm. fuqishëm. Atere me leku i tha, unë jam me leki dërguar nga Allahu dhe ka mardhur të të njoftoj se me që ti e person vetëm për Allahun, atëre edhe Allahu, krenare i plotë fuqishëm, të do ty. Shpirt madhësia, që do të thotë të mos presës shpërblim nga kjo botë për veprat e mira, por të synoshë vetëm përqimin e Allahut, gjithashtu në, në kupton vedien se në situatat vështira, Allahu i mjafton në robit të ti i sindihmës, si dhe të shpresosh shpërblimin e Allahut për durimin e treguar me këtë vedi. Thë ndryshe, shpirt madhësi dhe të thot të qëndrosh largë gjdo përfitimi e dobije personale dhe që gjdo punë të bësh me dëshirë dhe vetëm për Allahun, si dhe për të përfituar për e ti. Si pas kësa një besimtar që është shpirt madhi vërtet, është i gatshëm të sakrifikoj gjenë më të shtrejnë për Allahun, shka pa është jeta e ti. Prandaj edhe Urvej ibn Zubairi, nipi i Aishës, i ka quajtur Ehlul Hizbe, shpirt më dhënjt, besimtarë të cilët në ditën e vështirë të fushatës së Tebukut, përkundër të për nxehtit të, të madh, me urdhrin e të dërguarit të Allahut, pa më dyshë u nisën drejt Damaskut. Prandaj dhe Omeri, shehidin e ka quajtur ai që e flijon jetën në rrugt të Allahut, sebe. Një musliman i cili synim të vetëm ka pëlqimin e Allahut dhe orientohet drejt veprave me të cilat a i është i knaqur, nuk shqetësohet për t'ju dukur simpatik njerëzëm. Madja a i merë për bazë pëlqimin e Allahut edhe nëse disa njerëzve nuk u pëlqen kjo gjë. Në këtë situatë, me siguri që Allahu i madrishëm nuk e lënë në gjendjet vështiratë. Pe i kamberi yni ndëruar ka thënë, Kush do që kërkon pëlqimin e Allahut në një qështje, edhe si kur njerëzit të kundrështojnë atë, Allahu e ruan atë nga shqetsimet që mund t'i vi nga njerëzit. Dhe kush do që do të dëshiroj pëlqimin e njerëzve në një qështje, ku nuk është i knaqur Allahu, Allahu do t'a lera të në mëshirën e njerëzve. Nuk duhet aruar se atë që bëndi diçka për hirtë Allahut, e duan dhe lëvdojnë edhe njerëzit, dhe kjo lëvdat e tyre është një shpërblim që i jebë besimtarit më shden e parajsës që në këtë botë. Duke qenë se në shumë ajete dhe hadithë urdhërohet të qëndrohet të largë së dhe dy në i badete dhe vepra, që të adhurohet vetëm Allahu duke ja kushtuar fen vetëm ati, shpërblimi me i madhë për atë që vepron me shpirt madhësi, para gjenetit dhe begative të ti, është pëlqimi i Allahut. Në një hadith thuet se, ashtu si që nuk pranohet vepre ati që e ka bërë pa qëllim, as vepre e bërë pa kërkuar pëlqimi e Allahut nuk ka se vabë. Në kuran, shprejt kështu se pëlqimi i Allahut është mbi gjithë shka. Allahu u ka premtuar besimtarve dhe besimtareve, kopshte në për të cilat rjedhin lumenjë dhe ku do të banojnë për gjithmonë, si dhe palatet të mrekulueshme në gjenetin e adnit. Por përqimi i Allahot është mëj madhë se gjithë Kjo është fitorja madhështorë. Po ashtu, për fundimin e trisht të moskërkimit përqimit Allahot, letë e letëzojmë nga jetet e ti. Valë, A mund të jetë njësoj a i që kërkon kënaqësi në Allahut me atë që ka merituar zëmerimin e Allahut dhe përfundimi i ti është gjehenemi? E që përfundimi keqësht a i? Shpirt më që i ngre besimtarët në piedestalet më të larta e që i bënd të arin kënaqësi në Allahut, është preur më së mirin e gjuhën e pej kamberve të cilët përjetuan vështirësit më të mdha për t'i thirrur njerëzit në rrugt e Allahut. Për këtë unë nuk kërkoj për ju shkurr farë shpërblimi. Mua do të më shpërblej vetëm Zoti i botëve. Sërish këshilla hyjnore që i sugjeron të dërguarit të mëshirës të thotë vërtet namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e botëve, është përmbledhja më për e përkryer e shpirtmadhësis. Njeriu që është vërtet shpirtmadh, qoftë në shoqëri, qoftë kur mbetet i vetëm, merr parasysh pëlqimin hyjnor dhe këtë fjalë të të dërguarit të Allahut e bën parim të tij. Allahu pranon vetëm punët që bëhen me sinqeritet dhe duke marr parasysh pëlqimin e tij. Pejgamberi ynë i dashur në këtë kontekst na sill shembullin e një bariu i cili edhe pse i vetëm me veten dhe tufën e tij, duke e falur namazin në, në formën më të mirë, ka merituar lëvdatën e Allahut. Zoti ju ai thot: Shiheni këtë robin tim. E thirr zanin dhe e fal namazin duke mu druar vetëm mua, prandaj edhe unë e fala atë dhe e vendosa në xhenetin tim. I dërguari i Allahut gjithashtu thotë: Nëse një rob musliman e fal namazin duke synuar për e Allahut, i derdhen më katet ashtu si gjethet kur bje nga pema. Pasi i namazit jetë vetëm për Allahun, edhe ai i vetë, edhe hapat që i drejti janë një burimi madhë shpërblimesh. mjafton që këto hapat të hidhen për të arritur pëlqimin hyjnor. Ubej i bënkabi të regon se u kishtë ardhur keqë për dikë nga ensarët i cili, edhe pse e kishtë e shtëpin largë gjami së pejkamberit, nuk e lindhe as një namaz për e falur me të dërguarin e Allahut, dhe se prandaj e kishin këshiluar të blinde një kafsh me të cilën të shkonte më rehat në gjami gjatë ditëve të nëzekta dhe netëve të erta. Pas e ju përgjigjë, për zotin nuk duat të kem shtëpin mafë, jo. Për zotin nuk duat të kem shtëpin mafër gjamisë, Ubej i bën kabi i arrofeu gjendjen të dërguarit pa që e qof mbi të. Sahabi me dinas, kur thotë se nuk do të ketë shtëpin ma afer gjami së pejkamberit, jep këtë arsye. Shpresoj në se dhe shpërblim nga Allahu për shdo hap që hedhë, kur shkoj në gjami dhe gjatë këthimit në shtëpi. Atëhere i dërguar i Allahut pa që e qof mbi të thot. Allahut i dhatë gjitha këto e jotja është ajo që ke logaritur, që ke shpresuar në Allahu. Vërtet, pasi të jesh shpirt madh, për çdo punë ka shpërblim tek Allahu.